Dy persona të tjerë të dyshuar për vrasjen e vëllezërve Besmir dhe Viktor Haxhia në 27 prill 2020 në Durrës janë arrestuar. Në pranga janë vënë Besian Xhixha dhe Enver Diva, të cilët mësohet se ishin kontaktuar nga Nureddin Dumani për të kryer vrasjen. Ky i fundit, së bashku me të shumëkërkuarin Talo Çela si edhe Altin Docin, janë në akuzë nga SPAK për vrasjen e vëllezërve. Dy të arrestuarit kishin rënë dakord për të kryer vrasjen me pagesë, por plani është prishur pasi Enver Diva u infektua me COVID-19 dhe në këtë mënyrë nuk e kreu dot vrasjen. Ndaj ata janë vënë në akuzë për sigurim të kushteve dhe mjeteve për të kryer vrasjen pasi janë angazhuar për të monitoruar territorin dhe kanë vëzhguar dy vëllezërit. Operacioni për arrestimin e tyre, që të dy nga fushkruja, mësohet se është kryer me urdhër të SPAK. Për vrasjen e tyre kanë rënë në pranga Altin Doci dhe Klevisa Allan, ndërsa është shpallur në kërkim Talo Çela dhe Nureddin Dumani. Ngjarja u zbardh pasi 22 vjeçari Klevisa Alla pranoi të bashkëpunojmë në cilësinë e dëshmitarit mbrojtur. Sipas dëshmisë së tij, vëllezërit Haxhia u vran për shkak të zhdukjes së sasisë parash që Talo Çela i kishte lënë për luajtje nga shuma prej 4.6 milion euro e grabitur në Rinas. Xhixha dhe Diva nuk janë emra të panjohur për policinë. I pari është të dënuar në vitin 2013 me 4 vite 8 muaj burg për akuzën e heqjes së paligjshme të lirisë, ndërsa Enver Diva është dënuar nga gjykata e Lezhës më 16 mars 2011 me 11 vite burg për akuzën e vjedhjes me armë dhe mbajtjes pa leje të armëve të zjarrit. Diva dhe Xhixha mësohet se janë njohur me njëri tjetrin në burgun e Shënkollit të Lezhës.